Mirë se ardhët njerës, unë më Graniti, edhe së do kua me lujt i qka interesant këto opes, edhe që shkine kërku me lujt pak ma shumë me shuk, kështu që sot e kam Ylberin, Elisonin, edhe Lonin, që këna me lujt zboshku. Juroj fat, jem sukcese. Shpresoj që krejt qofën këni me ty. Që shpovinu me po është një asëlloj mopi ku dhët me shku deri më fund pusht, e masa ne i këthejon prap nal, qda her me kërë ndryshe. Edhe opa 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 opa. Diktoj shif një shpesh në TikTok besoj. Po, këto në TikTok i kina këshyr i qesin shpesh, edhe zakonisht ka naj fore interesant, naj shako di shka që është interesant. Dikush e drega një shako edhe zakonisht është background që ka po mje. Ja, ma dini kuru një që zu video e borë, në bot. Jo. Asëne. Shmërdhejma. Shmërdhejma. A keni shpërtyr dhe janë? Jo, jo. Unë e po. Sa e jam po. Oh, dejka po. Oh, unë gula mirë. Êshtë diçka interesant, shkën t'u bo non stop ma interesant. Edhe që shtëm. Elisana, a kina i fore me nga të regun? Oh, kukurrët. Oh, fa rotullimi. Këtë s'kja? Mos, diqa. Pre me jam mirë t'u ka po. Dhe me dhe në realizua e që thash. E thaj fshofën. Edhe i kanë që një vend shumë të nërë, si që këtë shtë, edhe i kanë thonë, jemë më gjithë shka vësh, a këtë zënë me kësi. Okej. A i shua më rikon, i ka lonë gjithë shka, a i... Ka kësi. Për i ka jepë gjithë shka. Okej. E kërë shku të Gjermoni, ka jepë edhe Gjermoni, halon ma shumë atina. Qytetarë. Okej. Për me motivu me kësi, a vë? Po. Në regull, po. Kërë shku shqiptarës, ka jepë kër gjë. Edhe që afru nga ti ka thonë, kosh bes, kërës të këtë zënë me kësi? Me qëkërja ka fund, ha? Qëkërja ka fund, bu, kosh bes këtë zënë? Shqiptari, letë në tëj. Koku, Lonja, a jirë, a jirë knajnë? Po. A të kena në linë? Oh, no. Kene linë, pës përdi migros. Migros, dhe më bile bëna lavë. Se që ata s'niva që aso koko që është posilë. Në kogaj ka kështë të respawn bre. U hi njani me marë lejen, edhe ka vetë instruktori. Qfar shenja që ke i ka thonë, alumin. Oh my god, o e thejua që ofën. Pështu uva që kë kërë mirë i kontrolushën. Opa, mira, përfe, o, për pak pështu uva. Edhe pështu më dhe shtë. I pari ka këna djema? Fort, aburrën, ai fort. Po ti me lujt. Edhe më morën e ki black too much. Po, dark po me nërë. U marizi. Lëna ki ti u marzi. Valdo, e në të tiro. Aji, më zve. Ose na një o matë borën. Okej, let's go, të marë qëto. E mura. Kuku, u rosh me smart pusht. Haj me det. Nice. Okej, qëta është shkoha me thazë u vetër? Ku e një jo djarë, jo keni me shumë rapa me dhe? Herë në paru, njerë u për plasa dhe ngjera shumë rapa. Okej, rotullime më dështaj, pa vetë mu kollë su kolla. Come on. Gërit. Fajl. Një 16 vjeqare dhe shkojt e mjeku, edhe i tha mjeku, jeshtë atë zanë. Ta jo, mos, ka me mytë nona, dhe unë gjutha fëmija edhe mu vëlla. Se kuptova, njerë me nëpëta që e kuptova. Mija më parë kështë e ka me abortu. Okej, e kuptova. Dorë kë ka farës. Kë ka e të mërshme. Kë ka qajsh dorë kësa që është tepër dorë kë. Se kuptova drejtën. Oh, kur, oh, oh my god. Sa që këne mundësit më më kallim. Qysh kompet që janë që të iti? Mundëse në stopë vjen pushta. Shtë për tre konëshin, qëtë nëjtë. Kushka e qaj që ato që u nori? A puna që jam e ta stirë. O, burra, pe të provu, a më rrëtë. Ashtë të kënë. E furt ke e listën qaja.
Vesh me mujt mu drejtu, ne? Ku jeni jo Anuba? Rrugë ma pa te jena. O, qaja, kush e qkjo? Qysh kush e qaj i borde? O, qysh t'ka gjun nalt, kur ja rrugë? O, drejtova. O, shukal. A je drejtu, Elisan? O, drejtova prap. What? Nice, qysh përshka për të pusht. Si me kon... Ok, drejtova prap. Si me kon top, asë është ne i gumës që janë për plazha. Ok, ok, mira. Ajde me mujt me këty, më falem derit. Bashk për më pavit, shpejtësia. O, du laj pari. Kore me? Qare kërë të shkanë? Qare kërë të shkanë? Qare kërë të shkanë? Qare kërë të shkanë? Ok, ok, ok. As duk shpërthej. Shtova, e mora. GG. Shtova, o, shfarë po mje e mirë. Hajde, hajde, djemë, pazën e... I pari do laon e Hilbert. Po mje e cash me t'informu, po... Gabi e mje e granë, gabi e mje e... O, Hilbert, bre! Black Humar. Lën, lën, na duhet një Black Humar për i teja. Se s'po bollë përgjë. Një Dark Humar. Me morë që që këpët njerë t'an i këtyru. Okej. Aero po është granet? Po, e kom të di qofën, më stani. Që me aeroplan? Qysh brëtës? Në rotë të dhe. Qa dhëtë me bo? Vesh me nërë shvitësin. Tre kanë që ose fënë, nëse këmë të asjo. Që këtë kam janë i kamër t'i zera t'i këshirë janë i vetë, s'kam nevoj me full. Come on! Jam qitë. Qa është? Oj, këm ka këtë, ja, i parim. Oh my god. Oh my god, që është posilëna. O, vesh më po. Poja. Kërë me, ku pëm shetë, ja burë. U ku shërë kredve, këtë jam shkesë. Qa po lypti mas me, ja burë. Ju. Pa para ka shku granitë. Po që farë përbora o knoqë atë urë të lu? I pari e për të lu. I pari, po. I pari dhja. Ja, si që tash, edhe pak. Përsh, i pari benë shë milverë. Okej, perfekt. Veq edhe njerë pështë, veq edhe njerë. Gjigi, pështë ova. Jam pëm vjen kesh mi informu, vë edhe një checkpoint e patë. E kryva dhe qëto, ta shëkua me shku nalë të apë. Po përna kujdes, ja pus full shpitësi. Ko të shkoj, të shkoj? Gara më rës, po... Qyshka ka krejt gjyra në gjyra që ka. Shumë të shimë. Okej... Ta shë morëm boostin, ashtu jo pëse përvite qëto, se t'ja boost. E ta shë do t'me përru, mja nol shpitësi. Qare t'i ku je hion, për që ata ke kalli. Aja, vëllaj me... Ja. U kolla, ma kalla i t'veri. Kau, normal që kallë është. Come on. Elisan, I love pretty team. Sta është full boost dhe nga menzon në Ilberin. Kyve që janë pak si ofenduse. Okej, ofendon e kanë, po jo neve. Ofendon e atë në nëshë. Jo të komunitetit tonë, a kina një këndër armijgjve. U bona më tarë, do laj pori. Armijgjve... Ja, kënda ati në jo. Ta bre mu s'po ma bën kështë respawn herët, po. Qërë në me mëtar, tash. Ja kom njës me fluturu me mëtar. Ku marru kejt që fluturan, kur e qënë rrutën shëmë. Kuku. Po vla, këtë me mëtar kjo pa mundur. What? Kur shkove vre ashpe? Oh my god! Rosh pusht. Ndo këtë i kom kry kejt të që kujnë, ta është dishka tjetër. Oh no. Oh, e treti, nice, pit pori treti. Amo nga të e kam dytin. A jeti Elisa një dyti? Po. Si edhe për shëmë, maj maj. Kama, ku është i pori, apo? Shola, sa finishi. Jam i pori tjetë. Ooo, të shtu, papet. Po është grej i pori, kja spekqyrë kush është ta? Kur dali kotër të qëtash. Ku të i pori? Jo, Loni është shumë rapa. Ja, bas. A Loni e ka dërzullojë në fillem dhe vetë. Po, e ka lova! Po, kërti po jam i sinqirë. Qysh? Sinqeritit, ja, krejti të. Maksimal, a? Qa që sinqirë të mpozit kodrët për të dipori? Ja, bravo, s'pon bon respawn, what the hell? Lej forë, Dilber, se kiti për... Da, loj, qërë, kejt push nuk ka gjuha, nuk që 4-5. Okej, pushe i pori, o bush? Ilba. Shë mund ke ikër, Dilber?
E, po, mirë. Se gjellë vanin e porë. Po, du të shkri në gjusorë, unë. A dhe në kërë në qëzu video porë. I blasë. Ku, qëfar kjerë, jem të shkupusht. U knoq atë u silë më rejtë. Si anija, po? Me këtë kjerën si zhobë që. Zhobë a që vajem në bëdë mama. Come on. Shumë pali dhe kërë. Po, sa këtë kërë, të inë kësë opërë. Okej. O, lau pa u knaqën të si. Ku, ku me më përë, mu që shpërshkaj që deqëm. Vish të usilë, shë për onash. O, sa vërë. O, sa vërë të usilë. U knoqë ashtë ashtë ishë usilë. Edhe më fund, gjigji. Të shpërtaj isha ashtë në fund, veç e la isha lujën, edhe se lu isha mu. Qërë për masë, që isha po t'jen. Po t'ja, ku, ku për, për... Po herët po kanë lojë. Dhe ta e paske njës, në kërë dyta, po, trejt. Qara bra, gjithë po më gjumë atje pusht, krejt, në fund. Qa shumë i ikim bera? Ejt pusht, është kam gjumë. Që është e lëngë? Edhe këto kore në si sinceriteti. Krejt qaja bëbë më punë. Come on. Come on. Bre, ca u ikim beri 40 sekunda, po dhe. Iber, qëfar kërri e stash? To u kjam, asi që flëtëran, zdi qëfar është. Kërë që flëtëran, s'ta qëfar e rëpëllë. A, okej, okay, këme me rakit. Aj... Po t'uptaj, po, dole i bori. Kejt në aeroport më ka gju. O, ma, shtepe fën, o, Ilberë. Shtepe sa dush. Shtepe fën, dam t'i mund. Juhu! Tu flëtëru jam. Jam a bon e loja me hi, me hi, dhe vëllam. Ta koj në altim. Ai. Nuk i kesh qef njerës të sinqer. Që ta vesh... Kera keme... Vesh njerës të jonë po vidoj. O e mura më duhet. O e më sukal. Edhe pse vesh njëjtin ven, hisë po më bot bajat. Rishani sa ti? Gjyti tret, njerë po më që ti dyt njerë i tret, ishë po më rrash. Okej, okay, do më dhonë një ka ndronë pozitën në një verin. Berat ka këtë vjallon alt? O, oh, dhe bërë në qiti i krejtëve, ju në rrima. Shnesh. O, si jam e kodër ti ju. Po besa jo ofër fundit dhe të me konë, su në qëtë në ikon, so që kujnë da i këna kry. 20 i këna kry, janë edhe 12 tjerë. A, po, vëlla, për qitë ka. O, ta më një më këtë për aeroplonin, këso u kolla. Okej. Okay. Po për qëtë ka, au, pas ka dhe shërmë, këse që këpojnë da? Pas këna sa dush, jam e kartë golfi të avut, për gjithësore besaj mbri pusht. Qa për du një? Kësë me të shkaj. Për gjithësore, one... Oh! U kal njëri. Ku jeme të Elisan, qëfar kjerri ki? Ma, wow! Kini për muri. Qëfar foti. A për shemë nga kurs nga ka shku meni, a me sëllë mund në një tjetër me aeroplan? Jo, më përshu me hinja, dojë mërë gjyna. Mu jo, ula, hej, vishë, më shku gjithë të këshirë me të përsa dhe jam do Libori. Tu ishtë tash për di që të shkaj, për para që të herë me nuk ta. Mira. Që tash më një me më rrëka dhe me na i kërri, ose e kam ekstram ka dalë shumë këto. Hajde. Uuu, qa nej, u duf me shku o nash i shku mani. Elisana, për më do këta i kam jengat. Jam të sprit me këtë. Dishka jam ka një një zhurëm që ata s'pe di sa këqa. Një për zhurëm akoma si jam afer. Për me një gjush bërë. Po që shko rëtullu na. A di pse i ma i shpet i grenit? Pse? Se lu nga kërri në zi. Po dhu që gjama i kanë e këm kërri na. Si, s'ka rëndë si që shtetit. Ja, ja, i gjama i kësë du të nevon për me kon shumë i shpet. A, mura, shove. Pakon i Jamaikës nuk ben. Nej, si janë edhe të tjera, dhe shtetë të tjera, shpejt apo s'pun kujtojnë, sa. Ghana, s'di kush është shpejt. Benjë në në ompa. Që kë hydra, ka gjaj gotë. A të i cilë të qëtëta? Afrikë. Kongolis. Ashtë e Afrikë. Si ti loja Ilbera e tërzove vetë. Jalla, loja. Edhe ma herët që të kërë, di shka. Berin... Po lëmë,
A po humor i fmi që tash si e fokusu mas në lojt i vetëm humor fokusu. A, Ilbert vish. Vafsh në djall. Ilbert stash më në zhvish. Humor të erë me bo. Vish humorin e erët më në shme bo stash. Well, okay. Ku të shkretan di qka në sa. Come on. Oh my god, silu, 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 silu. Qitë pozitën e forcer, shaj. Edhe sot tjerë, okej. Ajde, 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 jepi. Më së mbrak me aeroplan, më së mbrak me aeroplan. Kush ka qaj? Unë. What the, e qa bëhën e pëse u rovë ka atë në rafsh? Unë në këtë di. Që këtë jepi? Në kjo me gjithë tiks, di me kontrolu mi. Po bre, zdara. E të lu, na mas më të nga jam i thotë, së më t'joj. Ah, pozitën e fundit e ke mojt. Stoj kisht. Ola, këmë kryqë të mirë, po, e? Një motër të në tash. Tretën. Ashtë tretën. Se së lidhe ma herët me thonë prajmë taj që këmë doli tretë. Jo, në sigur t'i kësha shti pas dhe që s'del. Tash i kësha fitu. Vesh që nësa hja shumë më dole qka. Sa jere kam ju rokon me aeroplan, vesh më si po, fra. Jo, përse si e qëmë. A je i lëbër nëj? Po. Okej. Se tash më t'qitja apet. Kushe qke? Kush... What? Ajde rrëpë. A ti kesh aja? Ti qes rruta dhe nolli shpicin. Qërë qësh nolli të aeroplani këtë? Së është të thonën me rogjët. Me këto ka me kry qesh shpicës e keni idin. Dhe qërëne. Okej, hajde qërëne. I qa jeti të një? Me këtë kjerë i rakit. Oho, a me të kryti. Një me hamër. Si e larkë pra. Lërg jam, ti isha shumë rapatit. Si e larg, vesh një 10 minuta. Ue, ndolla vaj, aha. Njërë një dorim e fitore. Jo, skip se ma uram fitore në para vokti. U duf me ma uru para se me fillu. Okej. Ma këtë s'kina i me këshur kush pëfitam, dhe që na i me këshur kush pëdali 2-ti, 3-ti edhe 4-ti. Ja, në kori, kesh me apet qëmë burë. Jo, lopëm, ja kesh i kori, s'ki. Ja, ja, në kesh i kori, këtemi gjamë qërë, kështë ka i kori, granit, qërë. Ilber, s'ki i kori. S'ki nevoj asë të mundzi. S'ki nevoj mundzi, Ilber. Që do në zgjithëm këtë problem jashtë vedjës. A dhe dil të dira, dil po është të tje. Ilber, na mundu me zgjithë jashtë vedjës, ku ku e knoqa. O e knoqa. A, Shëqër është aeroplan. Elisan, qëta është të këmë fitu këllë sa dush? Të këmë hupë këllë për veti? Unë kam shumë keqë me herë. Së kësë a dhe së këmë të urgja. Me që varë së do të ke rrimë këtë orin. A një jam e këtë rrimë. Mundësin e botë. Mundësin e botë, zdi që apë të tuti. Kjerë i fundit, finishin e pas ma. Se grandit me kjerë të gullë fitma me të. Okej, vishpak. Okej, ku që është më stilla. Oh my god, që është të? Vish më sukallë. Ua, vish më sukallë u kallë. A e kryve Elisan? Ja, u roka me përplas ty. Ej, e këna u shanë fëndë, kështë të e kry? A dini qa kotë për bashkë? Elisoni. Edhe parti tjera përveç vetë vendosjës në zjedhjet fundit. Vynë sanë? Dytë kanë hupë. Vynë sanë Elisoni, nice. Na nuk jena... Kohja politike, Elison, s'di të se më shpresh është, na s'di në sen. Shti orna e gosh më më qyush. Pa, ka e të shku gërni? S'di, ja, bur po më në nga mjeri kjuve dhe mërë planin. Irani, që ndo kërbën e lesoni pare? Kërbën pare, del meq. I hargja në fest Microsoftin. Kja është inside joke, to se këm të kërkush. Edhe shtu e përmbylla.
Ta shtja faza historien pse Elisoni i hargjën porët në fest. Jo, jo. Ati a gaza Elisan? Jo, jo. Le për tjetër a më dhe. Unë para një periude, si me dhëm para një viti. Elisoni për këtë karierës në YouTube i pa të bo me thonë 150 euro, adin? Edhe 100 euro i ka hargju gabim e shka ble një program Microsoft Office-in. E që ata ja përmenën gjithë, se sa erdo më pare i hargjën Microsoft. Kështu që shkja këtë video për sëtë, shpresoj ju ka pëlqyer, mu për vete ju më knoqë të lu, kena folë pak hashamet, që tojna kena folë jo serjec, nuk e di bashkë dhe laf, a ja ka vlejt mu për men video, për prapë se prapë ka herë që shto keni qef, vetë keni thonë, po kena qef video me shok tjerë. Kështu që në tarë me prit një edhe video tjera, mu shkë ma bashkë më pëlqej, di qërisë mu vejke bajat, nësë ju ka pëlqyer dhe ju e si ma pleni koment që me bo dhe tjera, ko plët si kja, ko edhe ma kreative, ma interesant. Shihemi në videon e rodës edhe zbosh kutojna. Tung tung. Tung tung.